dhe zhvillimin e Ballkanit për të bërë. Dhe tha diçka shumë të bukur dhe ju citoj shpesh për këtë, që jeni tragjikisht optimist për të ardhmen e Ballkanit Perëndimor. Zhvillimi është një çështje madhe, madhore. Mos jeni një vend i BE-s, por jeni një vend evropian. Së paku, këtë fakt nuk e vendosin dot në Bruxelles. Ne jemi europian, absolutisht po, jeni një vend evropian. Kjo nuk vendoset në Bruxelles, së paku. Kjo është e sigurt. Kam, sidoqoftë, një qasje paksa ndryshe nga ajo e Aleksandrit. Për atë që ishte promovuesi më i madh i zgjerimit gjatë dy viteve të fundit, ka qenë Emanueli, ka qenë Vladimiri. Dhe ky është optimizmi tragjik për fat të keq. Sepse Europës i duhej Vladimiri të sulmonte Ukrainën, që të mos ta merrte më të mirëqen që Ballkani Perëndimor është aty, edhe mjafton të thuash, dëgjoni, një ditë horizonti blu do të jetë juaj, por për momentin na duhet bëjmë ca gjëra të tjera dhe ju duhet të kuptoni që kjo është e bazuar në merit. Po a është e bazuar vërtet në merit? Nuk jam i sigurt. Nga ana tjetër, zgjerimi nën kupton të zgjerohesh. Ukraina po është zgjerim, por Ballkani Perëndimor është tu. Pra nuk është zgjerim, është praktikisht bashkim. Praktikisht shërbem për të kuptuar se nuk ka kuptim që diçka këtu brenda të jetë të shkëputet nga organizmi, sepse pastaj mund të bëhet burim infeksioni shumë të madh. Kur vjen fjala për Shqipërinë, ne jemi europianë. Ne jemi në mënyrë kokëfort të dashuruar me Europën dhe nuk pranojmë jo për përgjigje. Ne do të jemi me bashkimin evropian deri në fund, ashtu siç qëm me Stalinin deri në fund. Edhe kur rusët vendosën që të lanin duart me Stalinin, ne ishim prapë me të. Ne do të jemi me bashkimin evropian edhe kur bashkimi evropian të zhduket. Do të ftojmë të gjithë që të rinisin nga Shqipëria dhe të rindërtojnë një bashkim tjetër evropian. Çfarë duhet të them është se jemi besnik. Jo vetëm kaq, por nuk ka shans që aktorët e tjerë si Rusia të na ndryshojnë mendjen. Por nuk është e njëjta gjë në rajon. Rajoni është një hapësirë ku Rusia ka shumë influencë. Por para sa të jetë shumë vonë, duhet që disa gjëra të bëjmë ndryshe. Dhe më duhet të them që ka disa gjëra që kanë nisur të bëhen ndryshe, duke nisur nga plani i rritjes, i cili është diçka e re në historinë e integrimit, sepse për vendet që nuk janë anëtare, u jepet shans të nisin të integrohen në tregun e përbashkët, të nisin të integrohen në pjesë të tjera dhe të gjithë organizmit neurotik të Europës. Kjo është shumë shumë mirë. Nga ana tjetër, të ndodhe edhe më shpejt, sepse, le ta themi, problemi më i madh në fund të fundit është të bindësh opinionin publik në të gjithë Europën që ne po pranojmë shqiptarët, dhe kjo nuk është e lehtë, edhe pse do të ishte shkëlqyer për Europën që të kishte Shqipërinë. Por ju garantoj që nuk është e lehtë. Është më e lehtë tani, shumë më e lehtë, por nuk nënkupton që do të vazhdojë të jetë kështu pas 2-3-4 vitesh, sepse gjërat nuk ndryshojnë prapë. Është shumë e rëndësishme ekzistoj që të krijohen kushtet që sidoqoftë pjesëtarët e Ballkanit Perëndimor të jenë shumë të integruar edhe politikisht në Europë pa që në antare. Për shembull, çfarë kuptimi ka të kemi së bashku mbledhje të ministrave përgjegjës për sigurinë apo të politikën e brendshme të Ballkanit pa pasur pjesë Ballkanit Perëndimor? Çfarë kuptimi ka të mos shkëmbehen të njëjta të dhëna? Kur flasim për krimin organizuar, për terrorizmin, gjitha këto gjëra ata e kanë krijuar bashkimin e tyre evropian tashmë. Punojnë pa piketa, pa veto, pa procese bazuar në merit, asgjë. Janë shumë të integruar.
transnationally, punojnë në nivel ndërkombëtar, janë shumë të shpejtë, kështu që për të përballur me ta, na duhet që të kemi të njëjtin ritëm në të punën. Koha e shkëmbimit të informacionit për zhvillimin e një operacioni when the others have already acted. So, in that sense, I believe that there is much more that can be done, but again, and I think the timing, as Alexander has pointed out, very favorable at that point. Whatever they do, we're not going to give up our love for them. So they have to be clear on that. There's no chance. But the Western Balkans should not be taken for granted. Because this is my... For certain, and I think that message is heard loud and clear in other European capitals. Certainly, as everybody here pointed out, the Russia's war against Ukraine has prompted, if you will, a new momentum in this debate. This session is called Europe Rising, Opportunity, Risk, and the Road.